Më 8 dhe 9 tetor në Prizren mbahet edicioni I 7 festivalit të ndërkombëtar të stripit dhe të karikaturës. Kësaj radhe gjithçka për personazhin me gjatësi më të madhe të stripit, Zagori. Nga mjeshtri I artit të 9 do të mësoni se si vizatohet stripi dhe karikatura. Hapja bëhet më 8 tetor në orën 19 në galerinë e hamamit në Prizren. Sponsor të këtij festivali: Ministria e Kulturës, Kuvendi Komunal Prizren, Arti I 9, Kompania Sigurimeve Sigma, Dorimi Trade, sponsor medial, Klan Kosova dhe Balkan TV. Organizatori I festivalit, Shoqata Strip Artistëve Kosovar Gjenet Comics. Mirë se vini!